Ish kryeministri i Tomajtës Milos Zeman fitoi raundin e parë të zgjedhjeve prezidenciale në Ceki, i cili do të përballet në balotazh të fortë në votimet e pas dy javëve. Presidenti i ardhshëm do të zëvendësoj presidentin aktualisht në detyrë euroskeptikun Vaclav Klaus, të cilit mandati i përfundon në fillim të marsit. Zeman, 68 vjeç, fitoi me 24.7% të votave dhe do të përballet në raundin e dytë më 28 janar me ministrin e jashtëm Karel Schwarzenberg, i cili qytetërisht fitoi me 22% të votave. Ish kryeministri Zeman u shpreh se kam theksuar disa herë se gara presidenciale do të jetë si ajo në Francë, një duel i fortë me skraut të djathtë dhe të majtë. Ashtu si Hollande dhe Sarkozy, askush prej nesh nuk mund të jetë përgjegjës për të kaluarën dhe për të ardhmen. Ndërsa për ish kryeministrin Jan Fischer, një nga të preferuarit në anketat e opinionit para zgjedhjeve, rezultatet ishin të dobëta, pasi nuk arriti të marrë pjesë në raundin e dytë. Kandidati që do të jetë president i ri i Republikës Çeke do të vendosë lidhjet më të ngushta me Bashkimin Evropian dhe do t'i duhet të kapërcejë rënjën ekonomike dhe një nivel papunësie prej më shumë se 9%.